Vita migrante në verit të Francës, si cili është këtruar në zjarë. Shefja e këti grupi në Francë, korektor, ata se 1500 migrante kanë betur pa kulmë bikoka pas zjarët të natës a kaluar në kampin në vendin Grand Saint de Dunkirk, në të cilin u shkatruan në shtëpizat e tyre prej turpi. Si pasaj, 900 emigrante evakuar janë vendosur përkosisht në salat e edukatës fizike, ndërkohë që nuk ka informacione se ku kanë betur dhe rreth 600 emigrant tjerë. Të thjesht, nuk e dim se ku ndodhen, tha ajo. Kampi të Dunkirk është hapur në vitin 2016, ndërsa e ka ndërtuar organizata jo qeveritare Mjekët pa Kufi. Në këtë javë zhvillohen ndeshjet e çeriqfinales së Ligës e Kampionëve në futboll. Sonte takohen Borussia Dortmund Monaco dhe Juventus Barcelona, nesër Atletico Madrid Leicester City dhe Bayern Munich Real Madrid. Duelet fillojnë për orës 22:45 minuta. Sot në orën 18:30 minuta zhvillohet finalja e parë e Ligës Ballkanike në basketboll, përballen Bero dhe Kumanova. Ndeshja e kthimit pas një jave. Jafa Champion shihet trendin botror nga kompania Fluide. Ekziston në treg për shumë vite me 10 lloje të paketimeve dhe shijeve perfekte. Të frutave të shkryllura nga natyra, Jafa Champion, tredhës, pjeshk, borunis, mold, orange, multivitamin vishnje, fruta male, që mund ta gjeni me ambalazhe të ndryshme. Dhuroj vetes dhe familjes tënde momente të paharrueshme me shije freskuese. Jafa Champion, çdo moment. Rëndësirat dhe maksimali e ditës a 22 gradë Celsius e karakterizuan amotin sot në vendin tonë. A temperaturat e natës presin në 7 gradë. A nesër, amot me rëndësirat dhe hirë, ndërsa maksimalia më e urtë. Si pas meteorologëve, do të shënoj 19 gradë Celsius. 5 vite shërbim, experience, shëndet. Spitali Amerikan, në 5 vjetorin e hapjes në Prishtin, ofron për të gjithë pacientët 25% zbritje në radiologi, si dhe paketat të ndryshme shëndetësore, me qëllim diagnostikimin e kotës të mundjes. Paketa kardiologike, për një diagnostik të detajuar të zemrës. Paketa ORL, për të gjithë pacientët me probleme të veshit. Paketa alergologike, për të kuruar në kohë alergjitë stinës. Për më shumë informata, kontaktoni në 0 8 221 6 6 1, ose vizitoni faqen zyrtare Spitali Amerikan.com, me lokacion të rrethi pranë QKUK-s. Spitali Amerikan, për qafoje jetën. Ishim këto lajmet qëndrore në Radio Edukacion. Reklamo biznesin tënd në Radio Televizionin Edukacioni. Kontakto në 045 90 1000.